dim ne historinë e vërtet? Sigurisht që jo. Ne na kanë gënjur e aq më tepër janë tallur me ne. Këtë do t'ja vërtetoj shumë thjesht e shkurt dhe duke analizuar vetëm një fjalë të vetme: dieta. Kjo është një fjalë e krijuar nga njohuritë përvoja dhe mësimet që nxori njeriu ndër shekuj. Pasi ai kuptoi se të jetosh më mirë e më gjatë, duhet të dish si të ushqehesh. Pra në këtë pikë këto dije i kishin ata që sot i quajmë doktor e dikur quheshin erudit. Ne shqiptarët nuk përmendemi askund në histori e jemi askushi në për papiruset e fshirë nga 10 herë në shkrimet mesjetare për të mos shkuar më tej. Le ta shohim. Dieta. Fjalë shumë gjuhëve që i dihet kuptimi, por nuk i gjendet origjina dhe e mbetur pa etimologji. Tek il nuovo etimologico, faqja 462 e sjellin të prejardhur nga greqishtja, e tek faqja 369 e fjalorit etimologji grek e sjellin të prejardhur nga latinishtja, e askush përveç kuptimit nuk është në gjendje të japë një etimologji. Ende nuk kanë rënë dakord se kujt gjuhë i takon fjala, latinishtes apo greqishtes. Dhe askush nuk e pranon për të vetëm. Kuptimi që ka rënë dakord se përcjell fjala dietë është mënyrë jetese. Punë e vështirë kjo e gjuhëtarit. Apo jo. Etnicitetin gjuhësor të fjalës e përcakton etimologjia e saj, dhe fjala dietë i jep ndërmjet shqipes 2 pozime etimologjike. 1. Dietë, diet, me ditë si mund të jetohet. Dhe ky pozim harmonizohet me kuptimin që i japi fjalës si mënyrë e të jetuarit. Duket se bashkimi brenda fjalës i zanores i me gjysmë zanoren j, si tek e diel, e që janë rotative me njëra tjetrën, ka sjellë reduktimin e njerës, dhe nga di jetën dha dietën. 2. Pozimi tjetër ka të bëjë me mënyrën e të ushqyerit dhe mund të hamendësojmë nga trajta e shquar, dieta, një pozim interesant që na del nëpërmjet rotacionit të njohur të th, si tek Teodor, Theodor. Dieta na jep dije të ha. Dije të ham, të kesh dijet e duhura se si mund të hash shëndetshëm. Dije të ha. Ne dim se fjala dhe çdo fjalë ka të etnicitet gjuhësor që ka, dhe gjua që motivon etimologjikisht fjalën.
Materiali i marrë nga gjuhëtari dhe etimologu shqiptar Agronda Lipaj, botuesi disa librave etimologjik, i cili me teorinë e tij të embriomorfemave të gjuhës shqipe i ka dhënë gjuhësisë moderne botërore sot zgjidhjen përfundimtare në fushën e etimologjisë, e bashkë me të gjuhën mëm të gjuhëve indo-europiane e jo vetëm. Ju solla një shembull të thjeshtë të një fjale që flitet në shumë gjuhë të botës, e që i din vetëm kuptimin, por nuk ja din se cila gjuhë e krijoi, pra gjenezën, historinë e saj. Kjo është pra gjuha shqipe, që me thjeshtësi hedh dritë mbi terrin e historisë. Kur drita e diellit u vanit nga tymi i zjarrit shekullor, papiruset e historisë u rishkruan dhe banketi u shtrua e pazarliqet filluan. Malli që shitej në pazar ishim ne. Ndaj të dashur miqtë e mi, ne nuk kemi asnjë letër papirus të rishkruar. E jemi askushi në për papiruse, e askush nuk na njeh. Mirë po dihet që ata hëngrën, e dihet që po hanë, i kanë nga ne. Mallin e vjedhur grabicit nuk e justifikojnë dot. Dhe ne në Shqip kemi një thënie, malli vete tek i Zoti. E ky shembull i vogël i thjesht për të kuptuar na çon në një pyetje të madhe, sepse sipas historisë që na tregojnë, ne shqiptarët nuk kemi qenë askushi. Pra, a na tregojnë këta tipa historinë e vërtetë? Sigurisht që jo. Pra, a e dim ne historinë e vërtetë?